Ministria e Punëve të Brendshme propozon dispozita diskriminuese në ligjin për të huajt. Në tekstin e propozuar i cili ndodhet në kuvend, neni 71 i cili rregullon qëndrimin e përkohshëm në vendin tonë. Njëri nga kushtet e domosdoshme për të fituar leje qëndrimi është edhe garancia për i të paktën 40.000 eurosh. Shtetas i huaj rezident në vendet të BE-s ose në vendet e OECD-s, i cili ka fituar të drejtën e banesës personale, ndërtesës ku jeton ose shtëpis në territorin e Maqedonisë në bazë të kushteve të parapara me ligj në vlerë të paktën prej 40.000 eurosh. Një kusht i tillë nuk parashikohet në shtetet e rajonit, por kjo sipas ministrit të Brendshëm Oliver Spasovski nuk paraqet problem, pasi sipas tij, politika dhe sistemi juridik i vendit nuk varet nga shtetet e rajonit, dhe se në këtë rast nuk vlen parimi i reciprocitetit. Sekoja država gradi svoja politika. Secili shtet i bën politikat e saj mbi atë se si përcaktohen kushtet. Është shumë e rëndësishme që këto zgjidhje ligjore të jenë në përputhje me rregullativat evropiane dhe të tilla janë. Ne nuk krijojmë dot politika në bazë të asaj se cili shtet çfarë ligje ka. Ka shumë modele të ndryshme të sistemit juridik të shteteve dhe ne i ndërtojmë politikat tona. Por dallim nga Maqedonia e Veriut, në rregullativat ligjore të Shqipërisë, Kosovës dhe Serbisë, në kushtet të cilat përcaktojnë leje qëndrimin e shtetasve të huaj, kërkohen vetëm mjetet të mjaftueshme financiare për jetesë dhe respektimi dispozitave ligjore mbi siguracionet, paraqitjet e obligueshme dhe respektimin e afateve të leje qëndrimit.